Le unit të qartësoj diçka në lidhje me rezervimin të shqiptarëve. Ne në fakt jemi operator të cilët operojmë në nivelin 100% me ICAM-i, pra me të kuaj drejt të destinacionit Shqipërisë, dhe shumë pak, mos të nivel 0, me shqiptarët të cilët pushojnë jashtë apo brenda vendit. Por më lejoni një parantezë në lidhje me fenomenin i cili lidhet me pushimet e shqiptarëve. Më dihen me kujdes, ju lutem, nga eksperienca 33 vjeçare në turizëm, edhe në momenti që ky fenomen të preki edhe teritorin tonë. Ku rritet tregu i turizmit të huaj, pavarësisht rritjes ekonomike të vendit tonë, atëherë vështirësojmë shqiptarët të bëjmë pushime si më parë në mënyrë ekonomike, pasi ngrihet oferta, kërkesa oferta më saktë, dhe shqiptarët në përgjithësi vështirësojnë që të bëjnë pushimet ashtu si që kanë menduar më parë. Por, në mënyrë paralel, më lejoni të shpjegoj se ajo pjesë, ajo përqindje shqiptarëve të cilët do të shkojnë jashtë për pushime, ose do të shkojnë në Shqipëri të shpenzojnë shumë atë konsiderueshme, ata këtë gjë do të realizojnë. Dërsa pjesa tjetër, e cila mund të jetë 40% më doj, e ka pak të vështirë të shkojnë për pushime, madje në periudhën klasikisht të korrikut dhe të gushtit. Se kjo është tradita jonë, korik dhe gusht. Korik dhe gusht. Por, ne si operator, ne duhet përsjellim dhe një mesazh, një konsulencë ndaj klientëve, ndaj pushuesve. Ne duhet të mësojmë të rrugë, të programojmë të shkojmë për pushime dhe në kjeshtë, ku ofertat janë më ekonomike dhe pushimet janë më secilësore. Ne duhet të mësojmë të shkojmë edhe në shtator. Pse pikërisht në korik dhe në gusht, ku piku i sezonit, sjell rritje në çdo vend të botës dhe ofertat janë shumë herë më të larta dhe shërbimi shumë herë më i ulët? Pra, në këtë kuadër institucionale zakonisht, sepse shumë për shembull një pjesë e madhe e kompanive i japin pushimet pikërisht në atë periudhë, në korrik gusht. Është problematik që edhe vetë për shembull administrata mund ta bëj lëvizje. Një lëvizje, e kuptoj. Po zoti Çipa. Po. Falemi, për arsye se jemi në pozicion, unë jam në Skype, po, e vërtet. E vërtet, e vërtet. Do doja të bësha shumë i qartë. Unë operoj personalisht në Durrës, në Vlorën e Saran, njëkohësisht çdo ditë. Me një numër shumë të madh turistësh të huajsh. Numri shqiptarëve të cilët pushojnë në hotelet që ne operojmë, unë do të thoshja është nga niveli 1 deri në 5% maksimum, madje pjesa dëmuese e pushuesve shqiptar janë kosovarët. Dhe shumë rrallë shohin në hotelet tanë shqiptar të territorit të Shqipërisë. Tashi, fola pak për fenomenin që kur rritet një treg, një destinacion, çmimet rriten, vështirësohet venda si për të bërë pushime dhe e gëzon më tepër huajin e këtë destinacion. Kjo është më së vërtet, unë bëjmë kritik ndaj vetes në fakt, por realiteti duhet shprehur për arsye se, po e filloj nga Saranda ime. Saranda ka një realitet që kërkesa është shumë e madhe. E madhe është, në fakt dhe plot me turistë të huaj. Kam qenë dhe vet atje, po. Këtë vit shumë turistë huaj kishte. Por gjykoj se për mua ka rënë një kamban në Sarand, dhe kjo kamban do të ashtoj zhurmën e saj në vazhdimësi në rast se ne mbajmë këtë lloj rrit. Cili është kambana? Pse? Po. Është kambana e cila çmimet po ecin në një mënyrë do të thoshja të egzageruar në rritje, shpejtësia do të thoshja është egzageruar. Pa dyshim që akomodimet tona, pra hoteleria edhe apartamentet janë të një niveli të mirë, drejt të nivelit shumë të mirë, por pushimet nuk janë vetëm këto, është shërbimi. Akomodimi është disa orë në 24 orë, dësa shërbimet janë prezente në çdo moment të ditës dhe në çdo kohë. Gjithë ditës, po. Kështu, kur pushuesi i ka sy të hapur dhe shikon ana vizuale funksionon shumë herë më shpejt dhe mesazhi përsillet shumë herë më shpejt, mesazhi i keq. Që që në këtë kuadër, duke shfrytzuar mundësi që ju më dhatë, po i drejtojmë kolegëve, po i drejtojmë hotelierëve, që të kemi kujdes sot, pasi nesër situata do të jetë në dorën e turistit edhe nuk do të jetë e kontrollueshme prej nesh. Pra e fillojmë nga Saranda, vazhdojmë me Vlorën dhe padyshim edhe me Durrësin, ku operatorët e hotelerit sidomos po implementojnë disa politika të përshpejtuara në çmimet e tyre nga viti në vit. Pa dyshim, pajtojmë, kërkes ofertë.
Pra po rrisin çmimet. Në mënyrë artificiale, po thoni. Për të mos e ndërprerë. Për të mos e ndërprerë, po dakord, e vijojmë diskutimin. Prandaj kërkova leje të më jepni 3 ose 4 minuta për arsye. Patjetër, pa të përfundoje logjikën, po. Kështu që në këtë kuadër do i lutesha të gjithë operatorëve. Dhe jo vetëm operatorëve, por edhe grupeve turistik, të cilët përbëjnë një hallë të vogël, të cilët po rendin në ofertën e tyre përballë operatorëve, të cilët janë heroj të turizmit në Shqipëri, dhe me këto do bini të kompensoj, të cilët përshpejtojnë rritjen e çmimeve në mënyrë të egzageruar. Dhe do të jemi konkurent nga qytetin qytet dhe jo nga destinacioni në destinacion përsa i përket Malit Zi, Grekis, apo nuk e di Kroacisë e tjera.